të fshihen pas flamurit, e të bëj vepra që nuk e nderojnë flamurin. Të fshihen pas 3 shkronjave që dikur i kam bartur në krah, e të bëj vepra që i dëmtoj, i ndoti ato 3 shkronja. Ato ruhen flamuri edhe 3 shkronja ato që i ruajmë vetëm duke kryer punë të mira. Duke u sjell mirë, duke angazhu për këtë vend, për këtë këmbë. Jo duke treguar që unë kam qenë kështu, kam qenë ashtu. Jo. Lufta është kryer. Prej asaj dite e tutje do të vazhdojmë luftën tjetër. Një jetë më të mirë. A mundesh pak më na fol për masakrat që janë bërë në këto fshatra? E përmendte para intervistës që afër 300 civil janë vrarë në fshatrat rreth Vrbocit. Po. Janë këto 2 fshatra, fshati Vrboc edhe Shtutic, që janë më të goditshëm në luftën e fundit të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Fshati Vrboc ka diku rreth, tash pak më pak, po atëherë kanë qenë rreth 200 shtëpi dhe i ka 85 vrarë. Mes tyre edhe ushtarë dhe civil, prej moshës 84 vjet, me i vjetri, baba im ka qenë, deri në moshën 13 vjeçare. Ka raste të rënda ku është mbyllur shtëpia tërësisht. Ka raste ku prej një shtëpie janë vrarë 3 gjenerata. Është vrarë gjyshi, janë vrarë djemët e tij dhe nipat e tij. 3 breza të asaj shtëpie. Ka raste kur, po e përmend me emër një lokë, një hallasha, ku në vitin 1998 ju ka vrarë burri, ka fundi i vitit 1998, ndërsa në vitin me 30 prill 99 është vrarë djali i vetëm i saj. Vajzat i ka pasur të martuara dhe shtëpia e mbyllur. Tash ka vdek, rahmetlikja, po ka qenë duke jetuar e vetme. Kam një rast këtu në lagjën time, ku 2 motra kanë qenë të martuar për 2 vëllezër. Njëra nuk ka pas fëmijë fare, kurse tjetra ka pas një djalë. Ajo që nuk ka pas fëmijë fare, i është vrarë burri. Kurse kjo që ka pas një djalë, i është vrarë djali. E rëndë është kjo. E plot raste tjera mos t'i përmendi. Një demiri kënej, ka qenë djali vetmi, është vrarë. Do thot, ne kemi obligime të mëdha, sidomos fshati ynë, sidomos ne që kemi dalë prej luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, pjesëtarët e asaj lufte, pjesëtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, kemi përgjegjësi të madhe ndaj këtij vendi. Duhet të matemi mirë ku po e qesim hapin. Duhet të matemi mirë, duhet kemi kujdes çfarë po flasim. Si po dukemi ka po flasim. Si po veprojmë në jetën e përditshme. Njerëzit kanë dhënë tërësisht familjet. Neve nuk na ka hije as një buzëqeshje pa lidhje të bëjmë.